Po, për shëndetje, u ta si që edhe o fatë nga së dhjo njëmja, dhe së të me punë të ujde, kemi duke raportuar ko pas kohë, ha pas papi për gjitha zhjurë që përdojnë. Po, jemi këtu në njërën nga se dëvëtime, të strana dhe në dëvëtime, pa që kështë në shkollën në Hasan Bryshina, së të me punë të ujde, njëmë atyre që është ka filluar një shkullu, atyre që vojnë të shkullu të prejtë që për botë, dhe me tani, këtin e dëvëtimeve, janë ndikua prodhesh Mi më shumë të zeshtë, të në shkuar të dhejtë në tyre për vojnë nga një gjashtë të fatitën, të tjesë, të vinë dhe këtë të në shpëtën të dhejtën e tyre për botë. Aja është ka duhet temi, është e gjithë të tjesë të në këtë qandër, është duke shkuar të ndër një paregullësi, me gjithë atë gjithë shka përduket në regullë, gjithë shka është në një vijë në duhur, shtetarë e si kanë të duhet dikë në tyre, motja është të kërështë i mirë, dhe të përëmëtanë, dhe është avë një numër më të gjatë, atyre të dëgjitë të dëgjitë të drejtën e tyre. Më të harronë që në komunë e Shajirit janë apër 60.000 votuar të regullë, të cilët qitër që nga ditës së sotme të shfrytëzojnë të drejtën e tyre për votë, ata të do të votojnë në 91 votime të gjithë komunën e Shajirit. Njëra prej zona më të mëdha, do të thonë me drejtësi popullsisë, është shkolla që ngjitemi ne këtu, shkolla Hasan Bryshina, më zgjeron po, është shkolla Dina Shuari, që është pas të një kvadrat të vendit, ku kanë drejtësinë dhe zonën më të madhe të atyre qytetarëve që pritet të daljen të votojnë. Ajo se çka dihet deri më tani, ju e dini tash që nga mëngjesi, se pashtu të mësuesit që kanë qenë në studim ju janë që është veçanta e kësaj dite, ja të vesh për njëmë që nga votojnë nga Kosova, që të përbani dhe kune, të kanë gjithre më të kune, dhe të kemë që nga do të nëshë pak dhe të kune se në gjithë ma qëtërin vetëore, në duarë që të ofatë në shtatë kandidatë nga ta dë shqiptarë gjithë nga të të mund të premtaj pozitë më të një të shqiptarëve në ma qëtërin e veriut, presim rezultatë në një parin, dhe të një të cilën, të kjo të reaktë më të fundit dhe në më tajnë procesë të të shkuar jashtë dhe vërështë mirë, pas të fajnë një do të shkojmë të shkojmë të saushtimë të cilat në të rëmëtumë në qëtarë të zahirë, po vate me e në banë, të me të pogatë,